Zhvillimet në tregjet ndërkombëtare ndikojnë direkt në ekonominë e vogël shqiptare, duke rritur në mënyrë të ndjeshme çmimet e produkteve apo shërbimeve në vend. Përkundër kësaj, zhvillimet në tregjet ndërkombëtare na kanë favorizuar shumë në një drejtim, atë të vlerësimit të metaleve të çmuara dhe sidomos arit. Vlera e arit shqiptar i depozituar në bankat e huaja si dhe atij që mbahet në administrimin dhe pronësimin e Bankës së Shqipërisë është rritur me rreth 50% gjatë vitit të shkuar, krahasuar me vlerën e vitit 2010. Kjo nuk ka ardhur për shkak të shtimit të sasisë së arit, por vetëm me shtrëntimin e ndjeshëm të çmimit të tij në tregjet botërore. Por nga ana tjetër, shtrëntimi i metalit fisnik në tregun vendas po sjell falimentimin e bizneseve të vogla të cilat tregtojnë flori apo argjend. Të shumta në numër këto argjenderi kanë shumë herë më pak punë se një vit më parë, për shkak të shtrëntimit të metaleve të çmuara të cilat tregtojnë. Jashtë kamerave të kanalit 7 pronarët e argjenderive pohojnë faktin se bizneset e tyre po shkojnë drejt falimentimit, si pasojë rritjes së çmimit të floririt apo argjendit. Kështu një gram flori 14 karat shkon nga 40 deri në 45.000 lekë të vjetra, ndërkohë që grami floriri 18 karat shkon nga 45 deri në 50.000 lekë të vjetra. Rritja e kostos së jetesës për shqiptarët po ndihet çdo ditë më shumë, duke rënduar xhepat e tyre duke përgjysmuar konsumin në pothuajse të gjitha blerjet mbi produktet apo shërbime që ju nevojiten.